Ish-ministri i Brendshëm Sandër Lesha është paraqitur këtë të premte në prokurorinë e posaçme SPAK. Lesha mësohet se është marrë në pyetje për mbi një orë gjysmë si person në dieni për çështjen e hetim nga prokuroria e posaçme. Burimet thanë se SPAK-u po kryen hetime për dyshime për abuzime me tenderat në kohën kur Lesha i drejtonte Ministrinë e Brendshme.